Një grindje mes vëllezërve në oborrin e kësaj shtëpie në fshatin Baldës të Fierit çoi në humbjen e jetës së një 13 vjeçari. Prindrit po i vajtojnë të dy, pavarësisht se njëri jeton dhe nuk mban përgjegjësi penale, ai do të mbajë mbi supe barrën e rënd të vdekjes së të vëllait. Kjo thik kuzhine dhe një zënke zakonshme mes vëllezëri shu bë shkak për humbjen e jetës së një 13 vjeçari në fshatin Baltës në Fier. Ngjarja e rënd ndodhi paraditën e kësaj të mërkure, në një kohë kur prindrit e fëmijëve ishin në punë në rrobaqepsi. Këtë ditë, ju desh të ktheheshin më herët pasi morën lajmin e kopshëm. Gjendje shumë e vështirë këtu që era që punë. Vete punon me gjithë shoqen në Vlorë, edhe si që të laj borxhet që ka që hanë fëmijët. E me sakrificat më dhaja. Po, me dhe të ja qaj gjeti, nga ato lishenca që është janë fëmijë. Sa erdhi nga puna? Vëlla, këtu. Të dy vëllezër, këtu. Këtu kredi shkande me zot. Kande, ata të madhin e lanë në shpirë më fakt, a i që obrani. Me tha të bërdi, që a i që këpesh këmë tjetë, kur bion që anë njëta, të hanë buksë. A i se bërë, a i të zëmbrojnë. Ka që ishte. E do diti, e da të diti. Djemët mendohet të jetë ngrindur, dhe në gjak në zehtësi e sipër, i vogli goditi me thik vëllain e madh. Ata ndodheshin në oborr duke pastruar peshkun që do të ishte dreka e tyre. Gjëve Izi është goditur një herë me thik në kofsh. A i ka shkuar të gjyshin e shtëpin gjitur për të kërkuar ndihm, por i mëshuarin nuk ka mundur të bëj tjetër gjë veç se të kërkoj edhe a i ndihm. Vetëm sa më thanë që mere këtë fëmijë në dhe qojnë në spital. Nuk pash asin gjë, ku ishë goditur, ku si goditur, vetë pash nënën që e kishtë të mbledhur me batanija dhe e mora urgentisht e qojnë në spital. Mbetet e paqartë koha që kaloi derisa 13 vjeçari u dërgua në spital, por duket se ka qenë mjaftueshme për t'i shkaktuar vdekjen nga gjakderdhja. Policia ka marrë në pyetje 10 vjeçarin KV Izi, por nuk kanë nxjerrë ndonjë rrëfim të besueshëm për shkak të tronditjes në të cilën ndodhet i mituri. Hetimet për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes së rënd vazhdojnë. Materialet do t'i kalojnë seksionit të prokurorisë për të miturit, ku pritet të caktohet masë edukuese për 10 vjeçarin.